Vizitën dy dytori në Kosovë të dërguarit e shteteve të bashkuara dhe Europës për dialogun, Gabriel Escobar dhe Miroslav Lajçak e përmbyllën me disa përosi për autoritetet shtetrore të Kosovës. Lajçak tha se Kosova i meriton të lëvizë lirë në vendet europiane, ndërsa primar si pasti është dialogu me Serbin duke lëmprapa të kaluarën. Kosova meriton liberalizimin e vizave. Komisioni Europian ka thënë qartë se Kosova ka blocuar kushtet po kjo kërkon konsensus të 27 shteteve. Ne e përkrajmë dialogun, duhet lënë mrapa e gjërat e vjetra dhe tani ka rëndësi vetëm dialogu, duhet të ripër kemi keme ardhur në Kosovë që të tërgujmë unitet dhe përkraje për Kosovën. Dërsa i drëguar i shëbuas për Balkanin përëndimor, Gabriel Eskubar, tha se marveshje përfundimtare është në doru në Kosovës dhe e Serbis. Kjo administrat dhe ato të mëhershmet hershmet mbështesim plotësisht pavarësin e Kosovës dhe integritetin e sajtë teritorialë se si do të arrijet marveshja për fundimtare është në dorën e Kosovës dhe Serbis. Të dy përfajsuesit e lartë ndërkoptar e kam bërë të qartë se nuk do të imponojnë as një model të asosacionit me pushtet ekzekutiv. Madi Leçak deklaroji se B.E. nuk është interesuar të formoj një Republikë Serbe në Kosovë.